Rreth 90 shoqata dhe grupe shqiptaro-amerikane nga pjesë të ndryshme të Shteteve të Bashkuara i dërguan një letër presidentit amerikan Joe Biden, ku shprehën shqetësimin për veprimet e Serbisë ndaj Kosovës dhe kërkuan që SBA dhe BIA të marrë masa kundër presidentit serb. Ne jemi thellësisht të shqetësuar nga kërcënimi i vazhdueshëm që paraqet Serbia dhe presidenti i saj Aleksandar Vučić ndaj Kosovës dhe popullit të saj, thuhet në letrën e dërguar presidentit Biden. Në shkruesit e letrës i kërkojnë kreut të shtëpisë së bardhë një takim për të diskutuar për gjendjen e krijuar. Aktivistët shqiptaro-amerikan kanë vënë në dukje lidhjen e veçantë me Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Në letër përmendet gjithashtu deklarata e ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenier, se sulmi ishte i koordinuar dhe i sofistikuar, se personat e armatosur duhet të kenë pasur stërvitje ushtarake dhe se sasia armëve lutu kuptohet se kishte një plan për të destabilizuar sigurinë në rajon. Sulmi terrorist është pjesë e një sër përpjekjesh për të destabilizuar Kosovën dhe rajonin. Ai paraqet një kthesë kritike dhe vendimtare jo vetëm për rajonin, por për të gjithë Europën. Serbia ka treguar her pas here se përbën rrezik për Kosovën, fshinjet e saj dhe komunitetin ndërkombëtar e më gjerm. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk mund ta trajtojnë më Serbinë si një partner të besueshëm, ndërkohë që ajo furnizon dhe tani strehon terroriste armatosturën, thuhet më tej në letër.